përshëndetje, përshëndetje në gjithve nga papozi i Perizojt. Bukuria natyrore, shkëlqen. Që kjo në papozi i Perizojt, sot taj e të që sot e për rrët Perizojt. Jam këtu sot me dy shtator në papaz. Po, papozi i bukur. Jem në fshatin Papaz, në Nor Autostrad. Po, Nor Autostrad. Që kjo fshati Papaz? Nër komunën e Perizojt. Qëre vetë lindja sa e bukur është. A, shërët zotje ka bon. Shërët zotje ka bon. Na i kina fshatrat më të bukur në Kosovë. Perizoj me rëthin. Shotit Papaz. Sim, me shkup. A mi amor. Pite që da. Ki bendit ki sa. Shtatori është dita finimit u QK-s lufta që do të më festuhe një shtatori lufta beteja e jo palabenqa në thmija të lutë futbol së përna thmija të lutë futbol po që edhe